Mirëmbrëma, të nderuar dëgjues, do flasim për politik, sepse tre aktorët e politikës shqiptare, Meta, Berisha dhe Rama, natyrisht, megjithëse kanë 32 vjet në fush, vazhdojnë e problemin politik. Këta kemi, me këta do merremi, s'kemi ç'bëjmë. Dhe konkretisht do merremi me një lloj sfumature që ka ndodhur në kampin e LSI-s, ku kemi parë që Ilir Meta është afruar me ambasadën amerikane, çka aleancën e tij me Sali Berishën që ka një non grata të parevokueshme dhe me sa duket të betonuar nga amerikanët, mbetet për të parë se si do jetë në të ardhmen, po gjithashtu edhe qëndrimi brenda vetë PD-s dhe qëndrimet e PS-s. Për shembull, PS-ja me LSI-n ka pasur një lloj flirti ku në përvjetorin e LSI-s, në më falni të PS-s, pati përfaqësues të LSI-s. Gjithashtu ka rënë edhe retorika, bateritë e sulmit të propagandës së Partisë Socialiste nuk bien më në oborin e LSI-s, por janë përqendruar që të gjitha në drejtim të Partisë Demokratike. Për diskutuar rreth kësaj teme, unë sot kam të ftuar zotin Fatos Klosi, profesor, mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma. Kam gjithashtu kolegun tim Ben Andoni, mezi e kapa, mezi merdhi. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhë. Përshëndetje, mirëserdhë. Beni vjen nga një udhtim jashtë dhe është i zënë me përkthimin e tre librave, libra të cilët asnjëherë nuk i fal. Mua s'u ke falur asnjë nga librat që ke përkthyer, të paktën më thuaj ku ishte. Çfarë? Problem, la. Po të më thotë se nuk e thot as ku ishte. Shkrimtar boshnjak në Mosgaboj. Sër. Po. Ndër më përkthimet më të suksesshme. Faleminderit. Sepse ajo treva e Bosnjës, krosi i jugut, Serbisë Veriut, prodhon shkrimtar kualitativ. Ivo Andrić është një prej tyre. Edhe Mesha Selimović është ky që po flisni ju. Pikërisht, Selimović për cilin po flisni. Gjithsesi, kthehemi te viçat tan. Po. Profesor, shenjë një lloj zbutje të retorikës nga Ilir Metës, një qasje me Amerikën. Unë kur ja u kam bërë përpara një 10 ditëve të ftuarve këtu dhe ju kam thënë, shiko, kjo ftesa e ambasadores amerikane për Ilir Metën nuk më duket se është një rastësi. Jo, më thanë, shne, rastësi është, po ftoj gjithë ministrat e jashtëm dhe do fton të dhe Ilir Metën. Jo, më jo, se edhe nuk e fton Ilir Metën. Madje, kur do t'jap një mesaj, nuk e fton sa më tepër. Shikon do një lloj zbutje? Ja, unë jo. Dhe thënë, dhe unë jam ata paraforsit e tu. Dhe thënë, janë, kanë qenë ceremonia zyrtare, ku nuk shtuar e liri, shtuar presidenti vëndit. Kush do që tishte? Ishte përvjetori, ata gjithmonë e festojnë me shumë pomp, dhe... Në përishtë... Nësë aftoni. Ajo. Shio. Po janë të akredituar në një vënd, më saftonë. Ata se kanë takuar kur kanë ardhur nga jashtë, po jo kur bënë fest në ambasadë. Kur kanë ardhur Amerikanë nga jashtë, më pasë se kanë takuar. Profesor, po flasim që në fakt ai takim ministrave të jashtëm, mua më dukë si kur më tepër ishte bërë për të ftuar Ilir Metën. Me thënë të drejtën, sepse nuk ishte një takim pa kokë, pa trup, pa bisht. Ishte, mua më dukë që... Ben, po ti, që si të dukë? Në qovë se flasim për pritjen e ambasadës amerikane, duhet kemi parasysh që vinte mbas pandemis dhe ishte shumë protokolare, e kornizuar shumë mirë. Ska më së shë bërë muaj, që asë një muaj. Po pra, për këtë duhet të them, ishte e para mbas pandemis dhe i duhesh përfaqësimi madhë. Dhe presidenti e bënte këtë në rastin dhe të mungesës kryeministrit, po më besoj edhe po të ishte kryeministri, zoti Meta duhet të ishte, sepse dhe kur u bëm stërvitjet e mëdha, zoti Meta ishte pjesëmarrës, po ju keni drejt me atë në pjesën e protokollit që do jashtëzakonisht kjo gjuhë e trupit ndaj zotit Meta. Kurse ishte krejt ndryshe, propaganda me fotot që tregoi duket sikur zoti Meta ishte në fokus. Por nuk e besoj që ka ndonjë lloj shkrye. Unë besoj atë që nuk ka ndonjë lloj interesi kaq të madh shteti amerikan për një figurë si Meta. Thjesht ta trajtoj. Ben, nuk mendon që për të goditur, për të rrëzuar Sali Berishën, ju nevojitet një aleancë me Ilir Metën? Ju po mendoni për... Amerikanët. Amerikanët. Amerikanët... Se mo kanë aleancë me kryeministrin e datë. Kë po. Po ka. Dakor. Nuk mendoj që... Po, kryeministrin nuk duke ndonjë vullnet madhë për të...
Unë s'më duket për të që, defaktorizuar Berishën. S'më duket që shteti amerikan të ketë një problem të madh me zyrtarët shqiptarë. Ne dim shumë mirë që ata gati luajnë si pupëc, ju e dini shumë mirë, jo ata po në gjithë Ballkanin. Dhe nuk besoj që duhet kjo investim kaq i madh për t'i larguar. Ata mund të largohen thjesht me urdhër verbal, që ata kanë jo, shumë formë. Jo, verbal e tregoi Berisha që nuk largohet me urdhër verbal. Jo, ai ishte urdhër, nuk ishte urdhër verbal. A ishte not, po ishte sa më tepër, ishte sa më tepër, ishte dënim, por atë ja ka lënë autoriteteve shqiptare që po na tregojnë që drejtësia akoma nuk e ka marrë atë hapin që ne duam ta mendojmë. Ajo që presim ne është në momentin që Zoti Meta nuk do ketë tagrin e presidentit. Në momentin që do ketë tagrin e presidentit dhe tash i kemi kohën e mjaftueshme të spakut dhe të institucioneve që janë ngritur, do të shikojmë realisht se sa shteti shqiptar me gjithë barën e provave që ka, ta çoj përpara drejtësisë, Zotin Meta dhe të tjerët. Shiko, në qoftë se unë i qëndroj gjithmonë teorive të hamundësimit, nuk o them komplotistë, sepse kam të drejtën e dyshimit, po ka qenë një aktivitet shumë i madh i bashkëshorëve të Zotit Meta, i strukturave të LSI-s, i miqve të tij për një lobim në Shtetet e Bashkuara. Po. Sepse u fol që në qoftë se do godite një njeri i pari, do, për me non grata do ishte Ilir Meta. Pse Sali Berisha, si gjithmonë që Zoti ia lë vendin e parë as njeriu, doli prej rrugën edhe e kapi, siç e kapi që takimin me Ramiz Alin atëherë i tha never say never, edhe këtë radhë e kapi non gratën. Mendon që mund të ketë një rol ndikimi i lobimit të tyre në këtë zbutje, që ka një zbutje të qëndrimit amerikan, unë këtë nuk e vënë në dyshim. Paktën me sa një ofë diplomatin, nuk është një rastësi si sot profesori që ishte një mbledhje protokollare, do të sa ta din shumë mirë t'i shmangen protokollit dhe ta vënë damkën edhe mos të qasin fare. Që ka një loj, unë të paktën ka që... Si ja kanë vënë damkën akoma, burë. Pse dhe ta shmangen? Pse të të hapin këtë ciklet vete dhe unë? Dhe patën një rrëtori shumë të ashën me spalve. O patën, unë jam dhe akordë, që a thot Beni, të shojnë përgosjet me president. Unë sa harojnë. Erdhen. Edhe 20 ditë kanë betur. Ata nuk e lënë se po me që është këtë president i Republikës, edhe po ju priset në një punë që ta anashkalojnë. Amerikës vetë si priset punë, pa ambasadës të tyre në Shqipëri, e cila ka dëtyrën që të menagjohi situash misin me këtë vëndi prishën. Mëngesa presidentit vëndit edhe kryeministrit. Presidenti vëndit i bëri gjemën, i nëzori bisetën sekreta e ambasadorë. Ore, dhe të shohim, më vëndë, mësë më të temi. Ndajt biseda ambasadorës, ndajt me protokollin pjesëmarrës. A ishtë ndërrim për shtetin. Shteti prevalon bëj ambasadë, që do të thotë në qofë se një ambasat një vënd nuk është e aftë të thrasi titularët kërësorë, si shëndodhë me ambasatën e Iranit, që bën fest, ka bërë ndere pa fund në Shqipëri, vetëm të kujtosh ndere që ka bërë për akademinë e shkencave, dhe kur është puna në festën kombëtare, nuk ka pjesëmarrje, sepse kanë frikën e qasjes dhe konjunkturave. Dhe çdo ambasat në përmjet pjesëmarrjes një farë mënyrë të taron edhe marrëdhënien që ka një vënd me një vënd tjetër. Unë e besoj këtë që ju thoni me të drejtë pjesën e lobimit, por unë besoj diçka tjetër që LSI-ja ka marrë mesazhe që Zoti Meta dhe zonja Kryemalli nuk është se do preken. Dhe këtë shikoj nga mënyra që ata janë aktiv, janë të relaksuar dhe kanë mundësin shumë të madhe që të ndjekin konjunkturë qoftë me Partinë Socialiste, që ja kanë bërë me sy, por dhe me Partinë Demokratike që baza nuk i do fare për hir të vërtetës. Okej, po relaksimi i çiftit Kryemalli, që ka një relaksim kjo nuk diskutohet apo jo. Nga se vjen, meqense bateri po bien gjithë mbi Berishën, apo me që ka një zbutje të Partisë Socialiste ndaj tyre? Jo, unë mendoj që ata besojnë që Partia Socialiste ka lënë hapësirë shumë të madhe tashi që këta mund të depërtojnë. Por harrojnë që Partia Socialiste akoma ka administratën, akoma ka forcën e mobilizimit, dhe mbi gjitha nuk e ka thënë fjallën e vetë akoma të një organizimit të madhe, që unë besojnë në qofë se do të ndolte këtë javë ajo hapje e bisedave për konferencen e parë
ndërqeveritare, unë besoj që do kishte një masivitet të jashtëzakonshëm, Rama do dinte me strukturat e veta të mblidhte njerëz shumë më tepër se sa do ketë ditën e njëjtë Partia Demokratike. Do flasim edhe për atë. Mua për momentin më intereson shumë pozicioni Metës edhe në raport me Berishën, me PS-n edhe me Shtetet e Bashkuara. Profesor, se nuk do vete mendja që ata po bëjnë lojën e tyre, po përpiqen të hiqen si të qetë, sikur e kanë marrë situatën dorë, gjithçka na si politikan janë. Edhe e zonja është, nuk është e pazonja, edhe ky ka eksperiencë goxha dhe bëjnë lojën e tyre. Se duhet, domosdo të themi që po zbutet kjo, po zbutet ajo. Në përgjithësi qoftë zonja me Partinë Socialiste nuk kam parë një gjë që të shiko, profesor, qoftë zonja Kryemalli, qoftë Ilir Meta, janë tipa reaktiv dhe në që nuk para din t'i fshehin ndjenjat e tyre. Për shembull, në rastin e Ilir Metës, neve gjatë periudhës së zgjedhjeve, pam momente ku ishin, ju e njihni më mirë, ndoshta keni parë edhe nga afër, ai edhe ka evoluar si politikan, në fakt mua më duket se ka degraduar si politikan, në thënë të drejtë. Por gjithsesi nga ana psikologjike ka njohur më tepër, ka bërë më tepër. Ka më shumë eksperiencë. Më shumë eksperiencë, sidomos eksperiencë psikologjike. Po, mua më duk se në zgjedhjet e 25 prillit, në zgjedhjet e para një viti, e lam disa herë nervat, që ka të regonte që nuk është se kishte marrëdhënie shumë të mira, që përveç se me Berishën, dhe me atë që ishte koalicion. Tani s'ka zgjedhje tjetër ai. Është e detyrueshme që të mbajë këtë qendrim të qetë, sikur s'ka ndodhur asgjë, ç'a do bëj? Ç'a do bëj tani? Pjesëmarrja, po. S'ka dhe evente që të mbajë një qendrim të egër siç thua ti, siç i shikoj zgjedhje. Tani është një periudhë qetësie. Ati duhet që mbas presidencës të shkojnë në LSI, siç e dëgjojmë të shoqja që e thot për ditë, dhe filloj punën atje. Nuk mund ta filloj duke u përplasur me botën. Po qëndrimet që ka me Ramën? Në qo se e shikon, shiko, ka një loj zbukje. Duan dhe 3 vjetë zgjedhjet, është gëgja largë. Në zgjedhjet lokale nuk besoj se kanë probleme, lëse janë zgjedhjet lokale nuk. Jo, janë zgjedhjet që kanë majoritare. E, nuk ka. Shance kështu që me që zgjedhjet politike janë largë, duhet presim të shojmë si do evoluoj situata, edhe si do mos lidhë me Berishën që sa nevoj do ketë Rama për mbështetjen e LSI-së, qoftë do ketë. Pen, ti mendon që do ketë pikërisht, mendon që do ketë nevojë Rama, sepse është parë gjithmonë që Rama e ka mbajtur si xhep LSI-n. Nëse do t'i duhet një aleancë për të krijuar majorancën, gjithmonë ka menduar që mund ta ketë LSI-n. Mendon që vazhdon e bën këtë lojë? Absolutisht po, në këtë rast nuk është se bën Rama, po vetë LSI-ja është vetë ofruar në farë mënyrë. LSI e ka këtë përvoj shumë të mirë dhe thamë diçka më përpara. I kam parë në protestat e fundit, LSI me Partinë Demokratike. Njerëzit e bazës Partisë Demokratike nuk e onep si njerëzit e LSI-s. Sepse ata vinë me lista për vënd e punë, ndërkohë që militantët e Partisë Demokratike mbajnë peshën e protestave e tjera dhe stigmën. Sepse stigma shumë e madhe kene. Unë besoj pjesa më e madhe administratës dhe avantajë e Ramës është kjo që njerëzit presin një revansh dhe këte njerëzit e Berishës për manifestojnë një formërë me sjellin, me sloganet, me mënyrën e retorikës. Dhe në këtë rast, LSI-ja e ka hapë portën dhe për Partinë Socialiste, që më besoj që është e vetëm e mënyrë se si ata mund të mbjetojnë. E diçka tjetër, Zoti Rama luan shumë mirë edhe me një fakt që mund ta përballej brenda Partisë Socialiste, por kjo është brenda asaj që unë mendoj gati si konspiracion. I vetmi post që nuk ka arritur Ilir Meta dhe që është shumë i lakmushëm është posti kryetarit të Partisë Socialiste. Është posti gati një patriarku. Vetëm atë nuk ka arritur. Besoj se po, po indirekt kuptohet loja Ramës tash. Rama është bërë si Tomi, që mund tallet me këdo. Shikon, nuk është. Gjeri, më falë. Dhe, ben, po, kjo është një ëndër e kuptushme për çdo kënd që merret me politikë. Të marri partinë më të madhe të vendit, po, është bile unë kam idenë që edhe Berisha është penduar që ka dalë nga Partia e Punës, sepse do ishte rehat në Partinë Socialiste. Do shkonte.
Jo, jo, nuk do kishte asnjë lloj telashi jo këtu bashko të persekutuarit me sekretar partie, me sa që ikin nga gardhi, ndërsa aty i kishte monolit. Po s'kishte mundësi aty në fillim, s'ishte kërkushin PS-i. Jo, në PS-i ishte ai, ai profesor. Të pak në informacionet që kam unë, Sali Berisha dhe Mehmet Elezi ishin planifikuar nga Ramiz Aliat, bëshin antar byros politike, në kongresin që u bëndryshin. Mehmet Elezi, po, po, jo Berisha. Mire, Mehmet Elezi... Basë, nuk e... Nuk... O e Rinis, o kërredaktori të popullit ka qenë atë moment. Po, Mehmet Elezi ka qenë kryetari Rinis, ishte... Di pra, u bëjë Rinis. U bëjë Rinis. Ishte Enver Hoxha i Rinis, letë themi. Pra, o e Berisha, Berisha. Ok, shiko, derisa u bë Fatos Nano, ja, mund të bëjë dhe Berisha, se në start, në të njëjtin start ishin. Gjithsesi, mendoj që ishte më tepër një preferencë e Ramiz Aliës për të ndarë që një nga jugu dhe një nga Beriut. Avantazhi Fatos Nanos ishte që vinte nga ekonomia politike dhe dukesh një frymë e re në atë pjesë kaosi, ndërsa Berisha që atëherë dukesh ishte pak anarkist, nga ana tjetër dhe të themi shumë kanonik me atë budalikun e vetë. Dhe besoj që Ramiz Elia ka qenë njerëz zakonisht i mençëm për të vendosur pikat mbi. Nuk e di, nuk Ramizi nuk e kemi më që ta pyesim, po mua më dukur më që nëse është një diçka ajo që quhet historia me nëse, që nuk mund ta zgjidhim aq më tepër. Që them aq më tepër që them nga përvoja, zotin Ramizi kemi pasur komshi tek media, nëse do ma lejoni. Dhe kishim kontakt gati ditor, dhe unë vetë personalisht përveç disa gjërave specifike për luftën e dytë botërore, nuk kam marrë vesh asgjë nga pjesa e tranzicionit shqiptar, sepse ishte shumë hermetik dhe ruante, kishte një lloj etike për ta respektuar pjesën e trashëgimisë vetë politike, që një farë mënyrë tregon figurë shtetari. Gjithsesi, mendoj që në një farë mënyrë, do më thënë, këto janë teori konspirative, po Ramiz Aliat do të atregon të kur të vërtet, është nga lojë politikanve që i merë në varë, sepse nuk ekziston në vërteta, kanë shumë të vërteta në fakt, kanë, janë si në një dhomë pasqyra, shkuti, diku shikon fytyrën, diku shpinën, diku kraun, dhe asë njëherë nuk e disë në cilin pozicion jenë në të vërtet, ku është dera nga duhet të dalë. Gjithësi të kthehemi në rastin e Metës, i cili gjithësi profesor po tregohet një politikan bjetus, do bjerë tani, do bjerë pastaj, do bjerë tani, do bjerë pastaj, LSI-a ka hyrë në Monsu Gabosha, avash avash do bëj 20 vjeçin në 2024. 4 është nisur, 24. Pra, 18 vjet parti. Po. Dhe kjo tregon një lloj shikoj Meta. Çfarë mbietes është me politikanët e vjetër të këtij vendi? Ka hyrë në politikë që në ato fillime, që mbi 90, të ke parasysh, ishte në freshu, për deputet, i ndodhi ajo puna e Skraparit, e Poliçanit, që që nuk është njëri pa eksperiencë. U bë kryeministër, relativisht i ri, pa për asë një pun tjetër. E konkuroj majgu, ja, që nëse të pak të në kësi kryeministër. Që është njëri me eksperiencë, nuk që ditëm, unë e kam njohur, jo në PS, po si kryeministër, kam bashkëpunuar me të, e kam vlerësuar. Ka qenë, nga ta që kam njohur unë kryeministër, ka qenë më seriozi. Pastaj, i ndodhi kjo që... Profesor, dorëm nga PS-ja, dhe... Meta... Për ta mbrojtur atë parti, për ta... Edhe unë mendoj që dalja Metës nga PS-ja e shuaj të ndërënetia. E shuaj të ndërënetia për të bërë një herë kryetari PS-s. Në fakt, gjithmonë është parë që të pak në të shkuarën, të ashtim Metës nuk i kam betur asë gjithë ideologjike, asë diçka substanciale, sëpse e ka kaluar disa herë Ylberin edhe gardet. Por mendohe që Meta ishte më i majtë se sa shumë të majtë të tjerë brënda Partisë Socialiste. Shumë menduam neve që undam me LSI-n, dhe për këtë arsye undam me qënë se na dukesh që na nua me atë donë. Pragmatizmin e tia, me dembelizmin e tia për të marë seriosisht me gjërat. Do më bërja të flirtin me Berishën në 2002-shin dhe undam në 2000, filloj që në 2003-shin, për në 2004-n, praktikisht undam si partim vete, duke pretenduar që do ishë një partim qik më majtas se Partia Socialiste. Pas ta erdhën nevojat e
e Ilir Metës për të ruajtur partinë, për ta forcuar, në të thash, bëri koalicionin me Berishën. Dhe ju vëdole. Në 2009. Dhe... Shka të regoj që Meta nuk ishte një imajt, por... Si shte imajt? Të... Këtonë e majta e djathan Shqipëri është fare pa qartur. E majta, kërësisht është vendosur kërë është imajt dhe i djathë, jo nga politikat konkrete që bëjnë për çështjet sociale, të, nga historia e luftës dytë botërore. Kush e mbron atë luftë si nacional shqiptare që është majta, se vinde nga Partia e Punës, kush shumor me persekutuar, më shumë me, po them me balistët, me ata që zokistët në kohën e luftës, u quhet e djathë. Këto, janë ca përkuvizime që Europa si pranon fare. E shikon të mundshëm realizimin e ëndrës së Mecës që bëhet kryetari i Partisë Socialiste Benjamin? Jo, duket e pamundur sot. Partia Socialiste është një gjë tjetër nga ajo që ka lënë Meta. Po të ishte ajo që ka lënë Meta, mund të kishte edhe shanse se e dim që qenë në një periudhë pa qenë kryetari i partisë që është shumë i fuqishëm. U përballua me Nanon, që ishte ai kryetari zyrtar i partisë, dhe e ke parasysh në kongresin e 2003-shit, për pak vota fitoj Nanu, a? Do ishte bërë kryetar partije për ndëri Majgu. Edhe kërë i ministrë, pas taj të duroj, e se që do ndodhë të atje. Kështu që ka qeni fuqishëm dhe brënda partisë. Ndërsa socialiste. Sot, partia socialiste. Sot është edhe gjë, partia socialiste së është ma para. Ka marrë fiturën e Ramës. Është... Sigurisht. Është një parti që e ka bërë Rama, kështu që Meta s'ka vënd farat. Mund ta marrë kush do tjetër vetëm Meta nuk e merr. Duhet ta marrë një nga brenda. Është ajo që duhet ta marrë. Po pse ta marrë? Dalë, është i rrimë Rama akoma. Jo, jo, nuk po them. Shiko, besoj që do ketë ciklin e atij, nuk do vej 70 vjet në kryet parti. Nuk e di, po prap se po na bën të dyshojmë ose mos i di ndonjë ëndër se 70 vjet i thonë edhe 12 vjet të tjera. Nuk thash 70. Domethënë të kapi 5 mandate të kalojë në Angela. Është herët për të diskutuar se do lënë. Jo, jo, që ka një orex për pushtetin këtu nuk e bën në diskutim, që shiko. Është njëri që e do pushtetin. S'është punë oreksit për sa kohë që ai e quan veten i suksesshëm, edhe për mua është. Se është kryetari i partisë, është kryeministri në 3 legjislatura, është hapur me botën me jashtë dhe konsiderohet si përfaqësues vërtet serioz i këtij vendi. Nga gjitha për pamit, ta i s'kap se mendojnë se kur do t'i vi fundu dhe të mendojnë për atë i të lërë mrapa. Më duke që kërët, për ndaj them që s'ka si shantë me të atë i afrë, atë i pozicioni. Unë jam indiferent në këtë jo, jo, të unë indiferent jam. Do marri një mandatë 4, a e mbyllë të mandatë 3 janë punë të tia, do më thënë, po... Gjithsesi, unë nuk shikoj ndonjë mungesë vullneti të Ramës për të ushtruar pushtetin. Përkundrazi, është gjithmonë më moshën e ka, plus që neve dim maninë e tij të vendosjes së rekordeve, maninë e tij të fshet. Okej, një aleancë me Partinë Demokratike, LSI, PD? Po, besoj që është e mundshme, por pikë së pari është që të dyja partitë pikë spari janë të paqarta brenda tyre. Jemi duke folur për Berishën, për krahun e Berishën, për krahun tjetër. Berisha duhet të presi shtatore. Ata që tani me fillimin e këtij agresiviteti që po përdorin në retorik, tregojnë që janë të paqartë për vendimin. Në momentin që do shpallet vendimi, në qoftë se partia e Berishës merr legalisht siglën e Partisë Demokratike, unë besoj se do fillojnë pa kënaqësit brenda. Dhe këto kanë filluar, këte kanë parë me Zotin Saliaj, nuk besoj që Zotin Spau dhe të tjere të agëltisin let atë që ka bërë Zotin Saliaj. Dhe... Qa ka bërë kalimin të kravi bërë? Jo, me pjesa e Korçës, për shumë ka pas përplasje shumë të mdha. Zotin Saliaj, mos haroni që ka dalë kundra një pjeset madhe të deputetve të partisë. Gjatë kohës përplasjes? Gjatë kohës përplasjes. Po tashi Saliaj ka kaluar me Berishën? Ka kaluar për momentin sepse i duhet e mbështetja. Por nga nga tjetër, momentin që meret logo e zyrte... Nuk më duke që Saliaj ka peshe elektorale vetë si individ. Absolutisht. Po, Partia Demokratike shfrytëzon çdo kazus për të provuar se ku janë me njëri tjetërin. Dhe Zoti Berisha u premtoi gjatë foltorës që ai do hapte rrugën në proces dhe do të rishe. Dhe tani të gjitha ata nuk besoj që janë budallike Partia Demokratike. Ata do i hanë kokën njëri tjetërit dhe besoj që do i marrin kokën dhe Berishës pak nga pak. Sepse zgjedhjet janë shumë afër. Dhe njerëzit nuk mund të presin pa fundësisht që të jenë në rrjeshtin e dytë dhe në rrjeshtin e tretë. Berisha është i maturuar vetë, i rregulluar
fizikisht është mirë, pasurisht është jashtëzakonisht mirë, kredot vet ka plot, është i plotësuar nga ana e karrierës e gjitha, po ke një pjesë të madhe njerëz që kanë qenë në hije aty, dhe s'mund të qëndrojnë pafundësisht në hije. Dhe me këtë mund të shikosh dhe lidhen me LSI-n. Nuk mund të presin ata një aliazh të tillë me LSI-n kur LSI-a ka probleme të brendshme të jashtëzakonshme, që kur ndan mandatet me njëri tjetrin që nuk u treguan fair. Po nga ana tjetër dhe oreksi shumë i madh që ka Lëvizja Socialiste për Integrim dhe braktisja e vërtet ne flasim që s'ka ideologji, po Lëvizja Socialiste për Integrim realisht është parti pas një lloj ideologjie. Po më thua se ka pasur edhe më përpara. Por mbroheshin për shembull me kauzën e luftës. Po shkove te Lëvizja, duhet të kesh parasysh që vendi i parë dhe i dytë janë të zënë. Ti mund të luftosh për vendin e tretë. Ishte vetëm të tretin e ka dhënë Tit Vasilit. Ishte vetmja parti. Ishte vetmja parti që respektonte edhe më mirë se Partia Socialiste kauzën e luftës dytë botërore. Edhe tani e bën më mirë se Partia Socialiste. Një parti që s'ka çfarë humbet. Mirë, mirë, po në këtë rast ka akoma një pjesë trashëgimie sidomos në rreth. Akoma më mirë se nuk e bën. Këtë kanë humbur Partia Komuniste. Dhe Partia Komuniste këtu kanë se shumë e fragmentarizuar. Ata janë gati të shkojnë me këdo. Po. Ata janë gati të shkojnë me këdo, domethënë dhe. Kështu. Dhe unë besoj që kjo baza nuk mund ta gëlltisë kaq kollaj LSI-n, me atë pragmatizmin e frikshëm që ka. Profesor, një aleancë e mundshme e Partisë Demokratike me LSI-n, mendon që 1+1 = 2 nuk ka funksionuar? A ka pasur një rrjedhje votash nga PD-ja që si ka pëlqyer LSI-ja? Apo ka pasur një rrjedhje votash nga LSI-ja që si ka pëlqyer PD-ja? Mendoni që këtë radhë këto dy pjesë janë bërë më pragmatisë, të thonë varja, të bashkohen. Shikoj, gjithtani kanë qenë në aleancë. Sa ko president ishte Ilir Meta, ishin në zgjedhjet e fundit në ato 6 bashkit, LSI-ja vurin dispozicion partinë vet me një logo tjetër natyrisht, por që të voton të Partia Berishës, kështu që kjo është goxha treguese, themon. Ndërkohë që janë dakord me atë që baza e LSI-s nuk shkon mirë, as me bazën e PS-s, as me bazën e PD-s. Pra, praktikisht, unë jam dakord me atë që në bazën e LSI-s mund të ketë vërejtje, më the tash. Pse se praktikisht baza e LSI-s nuk ka asnjë lloj ideologjie. Baza e LSI-s ka qenë një bazë që kërkon të punë. Janë afruar të LSI-s. Pragmatist, mirë filli, po. Për pragmatizëm, nuk është se ka. Në ideologji, kjo është një pikë e dobët, si thuash, e LSI-s. A i prapë duhet të punojnë mbi këtë bazë, gjë që sot se ka në dorë më. Se ka në dorë se dhe 3 vjetë akoma, thash, është partijesë. Socialiste në pushtet dhe nuk do të hapi rrugë. Pastaj nga fundi në varësitë situatës që do jetë në basë 2 vjetës, 2 vjetë e gjysmë, basë mund të shofrim në nuancë të një aliancët mund të me të LSI-s, me PS-n apo me PD-n. Në varësitë pëse se diri gjithmonë pragmatist ka qenë nuk. Po, kam idenë që këto aliancëa nuk kanë funksionuar si para elektorale. Në basë elektorale, është po lajë vështaj. Rëndësishme është janë bërë. Kanë funksionuar, s'kanë funksionuar, janë përsëritur. Janë përsëritur. Po, e vërtet është. Kështu që gjërsa janë përsëritur, do më thënë, asnjëri se ka marrë parasysh që s'kanë funksionuar. Kanë qenë aleanca pragmatiste, nuk kanë qenë aleanca mbështetur mbi programe. Profesor, hajtë bëjmë i bashkë që të marrim pushtetin. Edhe nga ana tjetër. Rama, bile, kështu e bëri, në 13-ën që erdhi në pushtet, e ke parasysh. Një muaj para zgjedhjeve, Iliri doli nga aleanca me Berishën, u bë me Ramën, pse se Ramës si duheshin dhe Rama i premtoi. Për të patur një lloj sigurie Rama. Do të apostë. Ja, i duheshin. Nuk është se ishte i sigurt që do fitonte pa LSI-n. Kështu që nëse ia gjithmonë ka mbajtur një qëtim pragmatist, nuk ka pasur asnjë lloj ideologjie. Megjithatë, profesor, që unë them baza e saj është reduktuar shumë sot. E pra, pak mendoj unë. Ka mendime. Në përgjithësi analistët thonë që LSI-ja ka marrë fund, po unë prandaj thash që Meta. Jo, nuk them që ka marrë fund. Është i shkathët i liri. Pra, sa deputetë të ma? Në zgjedhjet e fundit ka goxha vota. Janë shumë të për vota se që janë 4 deputetët. Për shkak të sistemi zgjedhora i përfundoj me 4 deputetë, po ka në 100 sami vota. Që më të përvonin 10 deputetë. Deri në zgjedhjet tjera do galoj koha akoma,
Do varet shumë dhe ai si do sillet, sa shkallët do tregohet. Një qëndrim tjetër në opozit i LSI-s, çka e bën që të kapi mandatin e tretë në opozit, e çon drejt shkryes apo pasaj kemi edhe një plazmim partije? Unë kam qënë në atë partijë dhe gati së më vjen mirë të tem që do të shkryet. Vavarësi se ikëm, se s'na përqeo politika që ndoli, ndo që i liri, po prap një gjusëm në stadion, e kam do më rinë dhe keqë po të shkryesh. Pse do përfundonim në sistemin me dy pastaj që do ishte një loj, mere ti, mere unë, edhe kur është një i tret, Bent, kisha qeft ishte edhe në një më shumë se i tret, po s'ka të tjerë me sa duke. Lëse i në reduktim, në të kurje, apo... Besoj që është në të kurje, dhe për shkak dhe të mungesës infrastrukturës, që do thotë infrastrukturën humane që duhet ishen më shumë prezent në bashki, në pushtetin bashkiak, do duhet që të bëjnë një forcë, do duhet që të çlirojnë energji më shumë për të nxjerrë njerëz më shumë që është e pamundur. Në momentin që i afër pushtetit, dhe kur ka atë pragmatizëm që ka LSI, atëherë është momenti që ti përfiton. Po ti nuk mund të mbash njerëzit me luks brazur gjithkohë, sepse aty nuk flitet për ideale ose njerëz të cilët kanë mirëfilli sens se si në këtë grupim të ndryshonin vëndin ose të bënin vëndin. Dhe prandaj mendoj që e ka shumë vështirë LSI-a, tarimi parë do jetë me Zotin Meta që s'do ketë shumë kohë, deri në zgjedhjet lokale. Në quaj aventurë dhe atë që mendohet që e të kthehet nga posti presidentit në mtues për kryetarën e bashkisë. Nuk e besoj, është më tepër. Unë se besoj sepse ul shumë valencën e ti politike. Jo, po edhe nuk do fitonte. Do më thënë, imagino sigur mos fiton të tani i ke provuar të tërë dhe nuk fiton kryetar bashkia, ndoshta, për shumë dhe ka bërë Qiriako Demita, po në 90 vjetë shkoj u zgjodh kryetar bashkia i fshatit të tia. Edhe kështë kur të shkonte i Qepanit, për shumë, edhe mund të kryetar bashkia i Qepanit, ishte e kuptushme, në që po shkon të zhvilloj fshatin e tia, edhe po të humbiste, edhe besoj që do humbiste sa i Adriatiku i skraparit të shumë i zotit, thonë për bota. Po dhe atë nuk pranohet se nuk kësh rezident në vitet e fundit. Do të jesh 5 vjet rezident. Ligji. Po. E parashikon. Po. Po mund ta çojë në skrapar rezident. Po. Nuk është problem për ta çuar në skrapar. Po e kanë dhavi që një konkurim për Çepanin edhe mund ta ashtu, po konkurim për Tiranën pastaj mua më duket një rënje standardi. Imagjino nëse shqetësues, shqetësues për mua është diçka dhe për këtë po ta them sinqerisht. LSI-a ka pretenduar që është parti e të rinjve. Më vjen keq mënyra se si manipulohen të rinjt. Më vjen keq që të rinjt, sidomos të rinjt e sotëm, ata që kanë, jo, më fal, që kanë ambicie politike, që kanë libra më të mirë, që kanë modele më të mira, nuk i dalin përballë këtyre kalcifikimeve si LSI-a ose retorikës monikës që është tmerrsisht e lodhshme. Kjo është shqetësuese. Mendoj që se si mund të manipulosh të mendon që LSI-a është parti e rrimbe. Si? Janë pragmatistë. Po, janë pragmatistë, po. Në parti të mëdha nuk është aq kollaj të futesh. Po. Se janë parti që kanë njerëzit e tyre, të rritë që futen në politikë, e kanë më kollaj të futen në LSI. Edhe për shkak se LSI-a është parti që nuk është në situatë fort të mirë dhe ka nevojë për njerëz dhe qartë. I pranon, kurse të bësh karrierë në një parti të madhe shumë e vështirë. Edhe tek të rritë, pse kanë ata të rritë plot. Po shikoj ke Partia Demokratike, po fluksojnë një pjesë e madhe të rinjve dhe shikoj që nuk kanë prerje shumë të largët me militantët e dikushën Partisë Demokratike dhe ky është realisht trishtim. Në përgjithësi, një student i aftë nuk ka nevojë të shkojë te partia. Po. Në përgjithësi aty shkojnë gjoret, ata që nuk kanë, do më thënë... Jo, jo, dhe ata që janë taftë, po kanë pretendime. E din që në Shqipëris bëhet, nuk arrijet gjukundi, po s'patë në mbështetjen e përgjithësi. Jam dhe akord në një farë mënyrë, profesor, po një ri është ma agresiv, dhe nuk, do më thënë, mua më duken më tepër këta interesat gjindë, këta që kanë dhe e din që universitetin e kanë marrë me lekse, një ri, shiko, unë më them eksperiencën time, unë në universitet më propozuan të janë partinë e punës, që ishën atë kohë. Ishim vitet 86, sekretari partisë ishe Miki Dajave të mi,
profesor Teri Hati, ata i zgjidhni komisarët i donin të gjatë të pasën. E më thanë, do të hyrë në parti, unë e dija që nuk bëja për parti, sepse më thujen notën në sjellje çdo vit, që onë në ushtarake, onë më merin, më vinin në paradë, ju ikin nga parada, dhe dija që kisha problematika dhe isha ambicioz për të gjetur një mënyrë tjetër, jo në përmjet partisë. Dhe e shikoja që në parti futeshin ata tutkunët që mendonin që do mbesim në Tiranë, do bëjmë në Tiranë, nuk e di. Dhe sot po kshu e mendoj, një i rinj, 22 vjeçar, të ketë nevoj të futet në parti për të qa, me sigurisht në një i humbur. Që mendon... Ja, për kundra, zi humbur sështë, është në një gjithë, mbasë s'ka dalë mirë në shkollë, po është jetë gjë me humbje, në? Profesor, po djeli humbur si afos. Unë i kam parë... Të shkathit i afroan politikës. Profesor, jo, nuk e mendoj ashtu. Si, si. Unë mendoj që... Ashtu ka qenë gjertani, apur? Shiko, nuk i jo të shkathit. I afrohen ata që janë mësuar me ato qismicet e vogla. Unë i shikoja ata që në binte meta në ministri. Nuk u bëm kur. I vinte drejtor, drejtor. Edhe drejtor, drejtor i shpërgjishëm i binte. Edhe deputet i bëri. Nuk u bëm kur. Nuk u bëm kur se nuk kanë material. Janë që të gjithë të lësëriz, dhe metën e kam shumë prajë se kam punuar me ta. E kam parë se kë ka bënë. Nuk bëjnë. I vuri meta drejtor i vuri. Drejtor të përgjishme, nuk bënin. Tutë kunë. Se prandaj po themi që në përgjësi, në politikë, që me ti do thua që kemi edhe rafin e taulan balës, që ka përjashtime, ligjë nuk bëhet po spati përjashtime, nuk qëhet ligjë në që se s'ka përjashtime të beta. Po në përgjësi, unë mendoj që një 22 vjeçarë të zgjedhë politikën të ecë në jetë është me siguri një i humbur në vetvete, mund të duket i tarafeve, i makinacioneve, i misive të sëmura, po jo i zoti. E ke gabim. Dakor. Mua eksperienca më ka treguar. Unë shoh ata që futën dhe që kanë bërë karrierë. Kanë qenë të shkathët gjithmonë, kanë ditur të flasin, kanë ditur. Pse kanë mbushur mendjen që, ore, unë do merrem me këtë punë. Nuk e di, eksperienca ime, të pak në që i kam parë që ka vajtur... Jo, se kam në eksperiencë madhe, po... Jo, i kam parë që kam vajtur deri aty ku i ka vënë meta, ose i ka përdoru, i ka hedhur... Po, mi kanë që ose meta i ka vënë drejtori për gjithshëm, si thua ti, ose drejtor, arriti është... I ka pasur drejtor, tha, kë bënë, nëse njërët e në përfundua në gjepisat të zakonës, atë që kishë në zakonës, po, ne, se qënë se këta nuk ishte kjo idea e... Nuk është kjo idea e emisionit. Gjithësësi, përsa i përket zhvillimin në partinë demokratike. Në partinë demokratike, nuk ke qefta për mëndës profesorë? Partinë demokratike? Jo, mu. Jo, sa shgjo, pandeja se ju ditove benit. Pandeja ju këtheve për të dëgjuar, jo, s'ka masin para gjëkim. Jo, në partinë demokratike, Berisha u rinjall prap? Jo. Shaje sa dhe duash, është i vetëmi që ka nuhatje politike, mund të krahasohen, do të thonë, se jo më kotë kanë betur këta, Rama, Meta dhe Berisha kanë nuhatje politike. Qërë kjuan nuhatje politike të tani? A i ka qënë, i pa diskutushëm, kryetari partisë, qënë herë të herët, e deri sa u largua vetë, me shpresën që kishë gjendur një njeri që do të zëvëndësonte. Jo, nuk besoj. Gjeti një regjen. Nuk besoj. Tet vjetë dëtin më hije, por nuk u deklarua. E thot vetë tani që po, duhet kisha ndurhyrë, duhet kisha bërë kështë, duhet bishë. Ma kur thot në 2017, e thira lullin dhe i thash jetë dorheqen. Pa mi, normal. Si e the, e vetë. A i që e ka vënë. Të jetë partije, të jetë, imaginon ti nanoja të thri se Ramën, ti thoshe në 2009 kurumbi zvjetë, hajte këtu jetë dorheqen. Për ku e din dhe Rama ja fshiu që të gjithë nga lisa që e kisë në... Tjetër gjë Rama, burës. Po e themi që Rama është i zoti, Lulis ishte për asë gjë, burë. Lulis e ushtar aty, veqilin. Po, mos e graso Ramun me Lulin, fare se ne në fizikë edhe ti si... Ekonomist. Ekonomist. Kanë për masat ndryshme. Njëri madhët me metra, tjetëri me kilogram. S'kanë asë gjithë që mund t'i graso. Po, jam shumë d'akord. Por... Po ju mos më thuaj që Berisha ishte në hije, Berisha ishte komandant. Jo, jo, qëndroj në hije, nuk desha them që ishte në hije. A i qëndroj në hije se kujtoj se erdi koha për të pushuar. Po jo se, ndërkohë që me ato që i ndodhe me Amerikanët, përsa jo se bebi që a ju këtë e prapë. Asë një se bebi tjetër s'ka pasu. Në që ato që të bënde Lulli, Lulli hoqi njërzit dhe unë jam sigurt nuk i ka hequr vetë. Njërzit më të rëndësishëm Berinës. Berishës. Njërëzit, unë mendoj që i ka hequr Berisha që mos i qanin kohë. Oke, pra, këtë po them dhe unë, që
ata mereshin vesh, pa ishen hije, u detyruat atë të dalë në plan të parë, të shkoj në Llogore, nuk ishte në shtab, në qytet, po doli në Llogore për shkak të Amerikanëve. Dhe unë them që ky shkak nuk është bindës edhe për... Po ta shikosh, në të gjitha kongreset që ka bërë, konferenë, ku do në qarë votimet, 20.000 vet janë gjithsej. Ma, që është bada e partijës. 20.000 vet janë gjithsej, ndërkohë që unë jam e sigur që do ta ketë shumë vështirë me atë që quhet masa gri, ose do me shtresat e popullsisë që kanë votuar për PD-n, pa qënë militant të saj. Ata akoma si kemi parë dhe unë kam përshtypjen me të që ndodhi, ata se janë më beberishën, nuk i besojnë më beberishës. Dhe duket që ai tani po thotë të tjera gjëra, pavarësisht se gjithë e kuptojmë që ai problemin kryesor ka probleme personale. Nuk ka probleme në shqiptarëve, po ta kishte rindën kryet partisë. Patjetër. Që atëherë. Kështu që nga kjo vi pamje, unë nuk e quaj që është një personazh i rëndësishëm. Për të bërë sherrë është, sigurisht. Po për të mbledhur qeverisjen ta vështirëson. Ë? Qeverisjen ta vështirëson ai aq më tepër kur qeverisja i vështirëson punën vetes. Apo i vështirëson Ramës. Po dalë se tani ka filluar, tani po ndër motorët ai. Çfarë do bëj? Ai s'ka mbaruar punën partinë. Çfarë do bëjnë? Do bëjnë policinë, shteti dhe do të përballet me të. Çfarë do bëjnë? Po jo, ka një lloj bindje ata që i shkojnë brapa Berishës që mund ta përmbysin Ramën e mund të fitojnë zgjedhje. Tash Berisha i ftohu, mos ta kishin, po mos ta kishin këtë bindje, nuk i shkojnë nga mbrapa. Ata që i kanë vajtur nga mbrapa, që kanë votuar, më them, ata 40.000, që nuk e di sa është numri vërtet, po që thuhet, ata sigurisht shpresojnë që ta rrëzojnë Ramën duke bërë manifestime. Duke hequr moshën nga Loja. Ka asnjë shans në të paktën në të 30 vjet. E kush e mendoi në 2005? Vetëm rrezim qeverisë është ai i 97-s. Por 97-ën u ngrit gjithë populli, jugu se pranonte fare. Nuk shkonin dot policët. Po më që kujtohen 97-ën, kush e mendonte që në 2005-ën do vinte prap Berisha? Po gaboi Rama bur. Ai fotos. Nanu, sigurisht. Po i çoi lëshoj fare. Ke parasysh? Po edhe këtu nuk është ky është ka lëshuar. Ë? Edhe ky nuk është po e mban shtrënguar. Nuk e di. Nuk e di. Unë shikoj që kret ndryshe nga zoti Nano. Zoti Rama është pjekur për diçka. Disa fushate e ka bërë me njerëzit e rrjeshtë 2 dhe njerëz të rrjeshtë 3. Për shembull, për kur fitoi bashkim për herë të fundit, të gjithë fushatën e bën nën kryetari bashkisë. Ai nuk ishte fare prezant. Po thuaj se kështu ka ndodhur dhe në zgjedhje, ai ka dalë ditët e fundit dhe në momente të rëndësishme. Sepse dihet që ai të paktën ditë mobilizoi turmën e vet, ditë i organizoi, po nuk çliron shumë energji. Që do të thotë ai është kreti bindur që ka pushtet absolut të këta. Ndërsa zoti Nano ishte aq i paqartë se ju e dini që në kombinat i vodon vota dhe ministrit vetë brunç. Qa është për stajnë kohë? Absolutisht. Do shta duke pasur një informacion që pushtetit do lihej edhe veta i e lëshoj. Po, por... Nanua nuk e donte më pushtetit. Pikësh. Nuk e donte më se i kushtonte nga jeta e ti personale. Nanua ishte njeri i qefit, njeri që nuk sakrifikonte. Unë kam qenë komshi me shpinë e ti me një zyrë mba si kisha ikur dhe e shifësha që dilte në ora 11 me shku në punë edhe e linte në 4 dhe... Ndërko që Rama është komplet tjetër në fakt, ka një loj jeti e për pushtetë. Ama nga këpër i pame një gjanë Berishës. Një gjanë Berishës, janë të dy e një të gjë. Jo, i ka marrë dhe shumë bjerë, si me tot punë. Në basën, si me tot punë. S'po themi që do të gjithë në Berholë. Të dy po sjellin identikitin e kryeministrave që duket sikur punojnë, por nuk punojnë në zyrë. Zoti Berisha argjonte nëpërmjet retorikës në publik dhe ke ministrat që nuk flisnin, bënte ai retorikë në gjatë, dhe zoti Rama është vetëm jashtë shtetit, unë nuk e di se kur punon, domethënë e kuptoj. Shiko, nuk mund të mohosh që zoti Berisha është një qeni punës. Mund t'ia heqësh. Absolutisht nuk e po më shumë është me retorikë. Po të garantoj, është një njerëz që flet vetëm 4 orë. Domethënë në zgjedhjen e fundit, në zgjedhjet e fundit, unë e kam parë ndolla në Florë, në mitingun e fundit për mbyllës, dhe Rama mezi ecte nga kolona, se të vuan nga herë një antiskade.
Unë ishte bëri bardhë në fytyrë, dhe njerëzit që ishin në stafin e ti, thonë që ai ka vuajtur gjatë gjithë muajt, ka vuajtur në nusët mashme nga hernia diskale, por ka dalë në fushatë. Çka tregon që edhe ky dhe Berisha janë kafsh politike të pashoqja, jetojnë për politikën, politika i bën jetë. Por është më fal profesor. Është tjetër kryeministri që punon. Kryeministri që punon të paktën ka një orar në syr. Këta nuk kanë orar në syr. Unë nuk e di se kur punon kjo që thotë. Ty, nuk e është ndryshe, nuk kanë kërkuar takim masiv. Ndryshe të bësh ultime. Unë që kam kërkuar takim masiv për këtyre, po di që Berisha jo vetëm që punon, po lexon, ku lexon një gazetë, shikon edhe numrat e telefonave të redaktisë, po se mos kanë ndruar. Për këtë të jeshe, Rama ka të një të një gjithë, lere se që duke të iqës si mos përfil dhe si... Rama ka problem me kontrolin e pushtetit të njerëzve që ju a ka deleguar. Këte e ka problem, sidomos kur kryon besimin. Për shumë si që ka në këto momente besimin e pakufishëm zonja Balluku. Ndërsa, Berisha kishte parimin Enveris beso dhe kontrolua, Salinian, ku se kishte këtë loj parule. Por që janë njerës, që janë njerës të punës këtë, do me thënë, të paktën nga informacionës që kam... Fatosin të se kishte fare. Jo, Fatosin nuk e kishte, po prandaj erdi dhe lënja pushtetit, një plus që edhe korupcioni. E lodhi pushtetit, prandaj e dorëzojnë 2005. Profesor, po këta djemët që mbajnë momentalisht siglën e PD-së, duke në mendojnë që i vullnet të mbajnë Partin Demokratik, apo po ja u la gjukata mirë, po se ja u la gjukata... Se di, shumë e rëndësishme gjukata, të mu. Atëre do vendoset gjithë shka, se tani janë qik havadando. Thënë, ata janë deputet, naturisht, dherin fund të i disaturës, e kanë një tagër politike, do. Kanë një pozicion, por për brënda partisë, pas taj duhet prëndëso gjukata që të vazhdojt një punë normale. Me gjitha të një të treta dhe votave i morën ata, në zgjedhjet e marsit, mbajtjet e siglës. Beni, ti i shikon si potencial politikat? Personalisht jo. Shikoj që nuk kanë qasje fare në bazë, nuk punojnë absolutisht, po kanë inercin akoma të partiz demokratike, të një partiz demokratike legale. Nuk më përqen fare retorika e Gazmend Bardhe, shumë cinik. Ndërkohë që prisja gjatë saj kohë që kanë mundësin më të madhe të zbrisnin në bazë, dhe Zoti Alibeja i filloj të bënte, por e la në mes. Dhe me qëfar shikoj më shumë kujdeset për një retorik boshe për para njerëzve, se sa të vendosi pikat mbi, nuk mund presë shtatorin kur të marrësh apo siglën. Duhet përgatitur se si do që tjetë sigla, Partia Demokratike po shkon drejt krijimit të dy formacioneve, të përgatitesh për formacion e ri. Kjo të bën të besosh që gjithçka është lënë prapë në dorë të Bashës dhe nuk është çudi që Basha të na rikthehet në një formë dhe me përmbajtje tjetër, që do jetë një lloj grotesku shumë i madh për Partinë Demokratike. Nuk e di çfarë mendimi ndani ju, po. Jo, nuk zbresin më në bazë tan, nuk takojnë më njerëz të bazës. Kanë humbur dhe kontrollin e njerëzve të cilët i kërkojnë të vinë në bazë. Ndërkohë që në bazë ka pas shumë rëndësi. Bazë tani. Po ju kuptoj po. Cila bazë do vesh? Po ke njerëz. Ata dish ky njeri është me ty apo është me anati? Është po ata e kupton njerëzit që janë pro Berish dhe njerëzit që janë pro te. Dhe të duhet dhe me njerëzit pro Berish që të shkosh të o shpikosh. Qiko, ata kanë njerëz të tyre, sepse i fundon edhe, do më thëmë, të 8 janari ishte një fraksionimi malë për Partinë Demokratike. Ishte një ndarës ujrash, ishte një ndau shabim nga sheqeri. Pra, një farë mënyre u nda dhe këta njerëz që u investuan të Basha, këta kanë betur si pa kokë në... është ajo që këta që janë aktualisht grupi Alibejajt duken... Grupi legal. Grupi legal. Këta duken më tepër si njerës që janë në punës të Berishës, nuk po harin të dalin nga mitizimi që i bëjnë Berishës, nuk harin të shikojnë Berishën si një kundështar, po e shikojnë me një loj adhurimi si njeriu që i ka futur në politikë dhe i ka e bëjnë të adhuruar. Juve, profesore, me ndoni një këthim të Bashës në politikë dhe një këthim ndryshet të ti? Ja, ja.
Nuk e pasuari. Nuk e pasuari. Unë bën aq shumë kritika dhe mbas edhe të vërteta, unë se njoh PD-n atë. Shikoj, një pjesë një pjesë vendimeve të Bashës kanë qenë dhe të imponuara, që tash Berisha po ja lë me kënaqësi faturën brapa. Tash të gjithë ata që kemi dëgjuar në të gjitha forumet, edhe ata që qenë me Bashën, kishin vërejtje. Dhe gjithë thonë që, edhe sot thonë, duhet ikin të dy nga Udhëheqja, dhe Basha dhe Berisha, në mënyrë që Partia Demokratike ta marë veten si unike. Pse si janë këta të dy që e ndajnë praktikisht. E gjërësa shru, thonë dhe për të që duhet ikin. Grupin e Gjek Markaj, po e Gjek Markaj sa i është më i zënshmi. E shikon si një alternativa, o më të e përpoqon në përqarjet? Absolutisht. Shikoj të pak të në ishte momenti që i tregon të realisht, Zoti Gjek Markaj, se përkatësin e vetë të Partia Demokratike dhe përmendimin tim duhet të alinte pjesën e të themi publicistikës që nuk i shkon elektoratit në kohën tonë, sidomos pjesës politike. Për arsyen e vetme që... është një lloj dileme e midis publicistikës, Zoti Marku pësoi këtë aksidentin shëndetësor. Zoti Marku ka vendosur pikat mbi para të tjerëve dhe ka qenë i qartë për gjërat që duhet ndiqte Partia Demokratike. Dërsa ka një pjesë ke Partia Demokratike që po presin me kujtes se nga do të shkojë rryma, por fatkeqësi e madhe është që aty janë të gjithë kundra të gjithëve. Gjithë kundra të gjithëve, sepse askush nuk mbështet tjetrin ose një grup që të faktorizohet ose të respektohet. Aty relativizohet kushdo që arrin të artikuloj diçka ndryshe. Dhe mua më shumë... Ka gjelozie, më i fjallë. Ka një lojë gjelozie. Kushdo atë parë, por unë besoj që i pari do jetë aji që do të regoj forcë. Por shënë ka Berisha. Edhe dita të regoj Berisha. Bas Berishës. Aji që do të regoj dhëmët Berishës. Gatë bardhë e këllafin. Êshtë ëndër kjo. Êshtë ëndër që nuk... Asë Cervantes i nuk mund të shpjegoj dotë, por besoj që gjithmonë nga njerës të fjetur, në thonjë se, mund të ndali njerës tjë. Të paktën, a i që ka qenë më jashur me retorikë, ka qenë Zoti Bardhi, po kam frikësa i sësh njeri i terenit, Gazan Bardhi, dhe kjo e pengon që të ketë sukses. Absolutisht. Nuk ka kontaktin me turmat. Profesor, nuk e njëfë. E u kuptua të pak në Partinë Socialiste e njëfë, apo? Temë që po, e njëfë me jashtë, njëse kam... E shikon në një qikë të lodhur, profesor, në basë nënë vitëm e pushtetë? Partinë Socialiste? Po, socialisme, kjo kam... Se të lodhur, ndrohen njërë të duvi. E shikon shumë njërë. Ndrohen njërë të duvi. Sa do që të rrimë pushtetë, s'ka pëse tjetë, i lodhur mund tjetë i pari, i dyti, tre, katër të parët. Njërëzit poshtë në bazë, ndrohen. E shikon një moment që Rama mund t'i thotë X-it në brava, Damjan Gjiknurit, ose mere partinë, për shumë, po ta kishe Bernardo në 2005-ën, Partia Socialiste mund të rinë të mbushet, në që se doja linë të Ramës. Nano e bënte, nano e bënte, themonë, duke e njofë nuk e bëri. Ja kërkuan që t'ja linë të Ramës, ta deklaronë të si kryeministrë dhe nuk e pranoj, egoja Shqiparit. Shqipo, nuk është egoja, e njifë të Ramën, se Rama e tregoj se si u solë me Nanon nga mbrapa. Kështë që fatosi ka... Jo, Nanoja, Rama u solë, mos të harrojmë, që Nanoja ka të gjunahe me Ramën, në vërtet i la partinë, po mbrapa e sulmoj kur ishte për kandidat për kretar bashkje, doli me Oldashin e për diskoteka. Mirë pra, mardhënje nuk kanë qënë, ajtë mira sa që... Po mirë ma, Nanua ta lindë Ramën në dëshirë në vetë, nuk kanë qënë, mardhënje të mirë. Nuk kanë mardhënje dashurore. Okej, mi kujtove dhe ti ato që the. Kështu që nuk kanë qënë mardhënje të tira. Nanua mund të lindë të nëjë tjetër, fara mirë. Por... Shiko, gjdo kështë tjetër, ndërsa Rama do konsideroj një njeri e cili ishte i pësës, por do lufton të, dhe mund të fiton të zjeve. Rama e fitoj, burë. Rama luftoj vetë dhe e fitoj. Zgjedhet bënda partisë. A i tentoj që në 2003-shin, kur doli kandidat për kryetar parti, e mbasi kishte 3 ditë që kishyrë në parti, me zi u mblodhën firmat që të bëheshin 20 që të dilte, ma naturisht ishte shumë herë dhe mund të fiton të. A i bëri një provë, të regoj që jam dhe unë. Po kaqë. Ambicjen e... Pastaj në 2005 në e fitoj.
Fitoj normalisht, për plasë me Ben Malen e përkrafte në anu, apo se do rëndot? Nëse njerëzit donin... Donin një tre. Donin nanon, po donin Ben Malen. Nuk donin një... Donin një tre, ndi që mua. Bashë. Pas, po, prashti, se ishte 2005, apur. Mirë, rëni, apur se të ndërko që Malaj kishte qenë ministrë. Kishte 15 vjetë nanon në kryet partisë. A vërtat. Dalë. A vërtat. E shikon të lodhur partinë socialistë të tje? Po, e shikoj në momentin e zjedhës jo të mirë të ekzekutivit. Shikoj një ekzekutiv shumë të dobët, që nuk i përgjigjet mandatet tretë. Kemi parë përballet e ministrës bujësisë, ministrës financave, mos gaboj, ose ekonomisë, që duhet jetë nga ministrët që duhet ishte më me pesh, dhe të jep të zgjidhje brenda shifrave, sepse Rama pretendon që është mjeshtër tek shifrat, po shifrat në fakt në logjikë ekonomike e nxjerrin shumë. Ben, unë kam frikë më tepër që s'ja ka idenë se në çfarë vendi pune është ministra e kulturës. Po të shoh po të hysh në faqen e ministrës kulturës që tregon kërkon të di llojet e reja të sherbetit që bëhen nga tronë sigurisë me të bujqisë. Po, ministra e kulturës është ka bërë diçka që ka deleguar peshën më të madhe të ministrisë, që do të thotë Instituti Monumenteve është veç që ka lidhje me trashëgimin kombëtare dhe Qendra Kombëtare e Librit është veç. Qendra Kombëtare e Filmit prapë është veç. Janë të treja institucione që mbajnë peshë për artin. Dhe prandaj, këtu keni ju të drejtë që ajo okay, këtë ishte me kuruar... Ministria e Financave, unë nuk e njohëm në farë hujtë djazë në emrin, por nisëm nga fakti që është pak herët për të gjukuar për të, sëpse... Për një vit, gati. Jo, Ministria e Financave gjukohet edhe më vonë edhe mos harrojmë që shpesher Ministrat e Financave detyrohen të amortizojnë vendimet politike. Për shembull për mua Dena ishte shumë mirë, por vlerësimi i jeve tashti mbrapa, pak duke e njohur pak a shumë financën. Dhe financa është një diçka, është një min me shpërthim të vonuar. Kështu që është pak e kuptoj, por në këtë moment pak herët plus që të kuptoj shumë mirë. Kanë ministrat e reja të Ramës kanë një problem me komunikimin publik, sepse përveç se që kanë publikun dhe gazetarët për Balkan dhe Ramën nga mbrapa që u rrisi gjaga për t'i parë se mos gabojnë gjakundi. Dhe kjo i bënë që t'jenë edhe një qikë deficitare në... Të kuptoj, po në rastin e ministrës e financave... Ja, të rinjë... Po, të lutëm, jo, përshë, të lutëm. Ministrë e financave ka pasur fatën e rritje shmime dhe të ardhurat janë shumë të mdaj e zështë që ishim parashikuar. Dakor. Ka një situatë që duket absurde, me përshkak të gjendje zketje ekonomike, Ministrë e financave është e sukseshme. Gjendje. Ok. Rritje shmime, thjesht. Është rullar ima tjetër e qim. Ok, dhjil të lutem... Kujtës. Lese, jemi edhe në minutat e fundit e emisionit. Profesor Klosi, muzikën e cellularit e paskën e të bukur. Jemi pikërisht në minutat e fundit e emisionit. Ishte, sova, Gjaviti. Dhe do të mbyllim, ishte një analizë paka shumë e gjëndjes politike javore. Profesor Klosi, falemderit që ishit me mua nësot. Falemderit që në beson dhe në afton. Pa tjetën. Falemderit Ben që ishit me mua nësot. Falemderit që në ndojë që të natën e mirë. Melodinë e kishët.